Tek sa mësimisht zhvillohet online për shkak të pandemisë, por jo vetëm, për shkak edhe të temperaturave të ulta, një pjesë e fëmijëve të komunitetit rom e kanë të pamundur për të ndjekur mësimin online. Melisa 8 vjeçe në klasë të dytë nuk ka mundësi të ndjek mësimin përmes platformave pasi nuk ka një telefon si shokut dhe shoqet e klasës. Ajo është banore në rrugën Irfan Tomini në Tiranë dhe i përket komunitetit rom. Sa vjeçe je? 8. Në çfarë klase? Klasë 2. Klasë 2. Tani që bëhet mësimi online, ti si mëson, me kë mëson? Me arsin. Arsi kush është? Është një gocë. Vogulusha nuk mori pjesë në mësim gjatë kësaj jave. Prindrit e Melisës nuk dinë as shkrim as këndim. E vetmja mësuese në këto kushte për të është një shoqe e cila ndihmon në këto ditë larg bankave të shkollës. Prej sa ditësh është vajza në shtëpi dhe që nuk e ndjet kë dot mësimin online? Ka një javë. Se tani është kjo korona dhe neve nuk i çojmë dot. S'kemi telefon që ti bëj online. Arrin vajza që ta mësoj, të mësoj vetë ose ta kuptoj mësimin dhe kush e ndihmon, kush i qëndron kokë? Valla ne s'dim me shkrujt njerë si familje, është i gocë që po e mëson, pa është e madha e bën online, goca ime s'ka me qa ti bëj. Ka munges për telefonin, shoqet janë ta mam mësojnë, kuse vajza ime është pa mësime fare. Për komunitetin rom, shkollimi për këta fëmijë nuk është vetëm mësim nxënja, por integriteti social, si dhe pjesëmarrja në diskutime, apo dhe socializimi me shokët dhe shoqet e shkollës.